Mirë, jemi të pastuar tashmë nga këndi i kuzhinës në tavolinën e xhamit, aty ku si gjithmonë ne japim informacionet e duhura për çdo produkt. Dhe sot flasim për Finop. Anila Kalleshi, dietologe, kam rritur në studion ton për të na informuar më shumë për sa i përket këtij produkti dhe pse duhet ta kemi atë në shtëpi. Në fakt nuk dua të flasim për Danten në shekullin e 4, i cili shkroi ti për Finokun. Finokun, jo për Finokun Bimën, por emërtoi një person me emrin Finok. Gjithsesi, në përzgjedhje do thoja që vërtet e meriton emrin që ka Finok, sepse është vërtet çuditërës në organizmin tonë. Në ndihmon mjaft mirë, do thoja, duke pasur parasysh humbjen e peshës, do thoja që është një produkt i shkëlqyer, sepse përmban shumë pak kalori, në 100 gram janë 31 kalori, përmban fibra dhe proteina shumë të mira, rreth 3 gram proteina dhe 1.3 gram fibra, të cilat janë shumë të rëndësishme për sistemin e tretjes kryesisht. Lajmi mirë për ty është që ti mund ta konsumosh 2 orë për para aktivitetit fizik, pasi të bënd të ndihesh shumë mirë, të mos të ndihesh atë lodhin e madhe që ti bënd... Edhe pra njëzë. Në gjatë aktivitetit fizik. Edhe e shesto dhe pra njëzë. Pra njëzën, pra njëzën e për mundje. Apo e pilates ti, a? Pra njëzën edhe për mundje në shumë e mirë, sepse ndimon mjaft mirë duke pasur një sasi të konsideruesh me potasin, ndimon mjaft mirë në ekulibrimin e mundjes tonë, të trurit tonë, për të pasur një memorie shumë të mirë dhe për të qenë në aktivitet shumë të mirë. Po, për të qenë në humor gjatë gjithë kohës, për të ndjerë mirë me vetën dhe me trupin. Po pse jo. Duke pasur elemente shumë të rëndësishme, duke filluar tek vitaminat, përmban vitaminën A, e cila është mjaft e mirë për shikimin në formën e retinolit, pra na ndihmon për të pasur një shikim të pastër dhe të shëndetshëm. Gjithashtu na ndihmon mjaft mirë duke pasur vitaminën A plus vitaminën E për një lëkurë të shëndetshme dhe të mrekullueshme. Por kështu vitaminën C, të treja së bashku janë aleat i bukurisë, aleat i një jete të shëndetshme dhe shumë ndim për elementet të tjera. Gjithashtu përmban minerale shumë të rëndësishme, duke filluar me potasiumin, i cili është shumë i rëndësishme në ekuilibrimin e lëngjeve, sidomos në personin që buaj nga tensioni i lartë. Gjithashtu në problemet e kolesterolit të keq, ndikon mjaft mirë në uljen e kolesterolit të keq, dhe rritjen e kolesterolit të mirë, ndikon mjaft mirë në osteoporoz, pasi përmban kalcium, përmban molibden, përmban selenium, përmban magnez, mangan, përmban fosforin i cili është shumë i rëndësishëm, pra janë një sër mineralesh të cilat janë shumë të rëndësishme për një sër aktivitete shëndetësore. Në problemet kardiovaskulare është një aleat shumë i mirë, thash duke pasur potasiumin, seleniumin po ashtu, ndihmon mjaft mirë, ka substanca vaji i farrave të tyre, është ka substanca shumë të mira, madje do thoya që ndikojnë mjaft mirë edhe në probleme të ndryshme, në kancerin të ndryshme, sidomos të gjirit dhe të pankreasit, duke qenë një detoksikues shumë i mirë, por gjithashtu dhe në rastet e kemioterapisë ndikon mjaft mirë për të superuar problemet kolaterale që ndodhin pas trajtimit në kemioterapi. Pra që nga vërtet çudi bërës, me këtë që po të gjojmë sot... është Finok, do me thëmë, po të shikosh, nuk është se ka ndo i pamje shumë të këndshme, me gjitha të ngjyrat, kombinimi ngjyrave shumë i bukur, por vërtet me këtë thjeshtësinë e saj, ndoshta në pamje, ka vërtet vlera shumë të mira. Qofë si qaj, për shumë nënat në periudën e pas lindjes, po të konsumojnë, do ishte shumë mirë për të rritur sësine gjirit. Edhe për nëna 7 gjëna është përsëri shumë e mirë, por nuk është i llojit për fëmijët deri një vjeç. Nuk është i llojit pasi vaji i farave është pak i rëndë për organizmin e tyre dhe mund të krijojë një alergji ekstremisht të tmerrshme, do thoja. Kështu që duhet jemi shumë të kujdesshëm që para se të mbushë fëmia një vjeç, mos ti krijojmë të shije, duke pasur shijen aromatizuese të ti dhe duke pasur një shije shumë të fortë, duhet jemi të kujdesshëm tek fëmijët. Kush është forma më e mirë për t'ia ruajtur vlerat dhe për ta konsumuar? E gjallë është e përkryer. Kuptohet, sepse të gjitha vitaminat dhe minerale që ne vuajm të i kemi në produktet e tjera, këtu i kemi me shumë mistë dhe gjithashtu i marim të 100% të plota nëse i konsumojmë të gjalla. Por edhe në mënyra tjera, natyrisht e pjekur, e zier, kjo është më e përdorueshmja, do thoja për nga të gjithë, ka një përdorim shumë të gjerë, ndërsa krahasuar me të sheshtën, por gjithsesi, e gjallë do ishte në vlera më fantastike. Duke ishtuar pak vlerat me limonin, me vajna ulliri, gjithashtu, kemi një kombinim të mirë. Në dieta, sugjerohet shpesh? Absolutisht, po, në dieta është ndër produktet... Zdo ditë mund të marim qajnë, apo një nga produktet të finokët? Zdo ditë mund të marim qajnë, edhe të konsumojmë të gjallë, dhe në salatrat të ndryshme mund të konsumojmë, në dieta, desa nuk kemi shumë, nuk ka shumë kalori, por ka vitamina minerale, kuptohi që është një ndër produkte ndoshta që në çdo ditë të javës do ishte e mrekullueshme. Madje marrim në ditë, madje unë kam sjellë edhe një Hata Finok të mrekullueshme.
edhe madje unë ju kam sjellë edhe një dietë këtu. E bëra në fakt si surprizë. Është një dietë e cila ndihmon mjaft mirë, duke pasur veti detoksikuese, diuretike dhe pastruese, ndikon mjaft mirë në sistemin tretës dhe ndikon mjaft mirë edhe për të mos marrë kalori. Domethënë mund ta përdorim edhe si një tonik, si një pastrues të trupit. Duke përjashtuar ndoshta mëngjesin që nuk është se mund ta konsumosh shumë kollaj apo në vaktet e ndërmjetme, do këshilloj në vaktet e ndërmjetme mund ta konsumosh ndoshta pas diteve. Me pak krip vajulliri do ishte një produkt shumë i mirë për të konsumuar. Atëherë shënoni se Anila nuk vjen shpesh me dieta në studio dhe nuk i fal kollaj. Kështu që shfrytëzoj një rast. Një drek shumë e mirë do të ishte me 200 gram finok, selinol dhe karotat e gjalla të prera në copëza, me lëng limoni të shoqëruar, me 60 gram makarona integrale me kungulleshka në avull ose me një perime tjetër. Darka duhet jetë një sup krem finoku me një lup kafeje djath parmigjan dhe 100 gram gjist pa krip dhe një fet buk integrale e thekur. Është një mirë, pjata të shishme me përmbajtje të mirë dhe produkte që na pëlqejnë. Shumë të mira. E marta përsëri do të ishte një sallatë e gjallë me finok, sallatë jeshile me misër, një konservë peshk ton dhe një kokër domate për personat kryesisht që janë në një aktivitet pune dhe nuk arrin ndoshta të përgatisin një produkt tjetër. Për të marrë proteinën nga peshku do ishte mjaftueshëm një konservë toni, duke e shoqëruar këtë me finokun dhe me sallatrat e tjera. Dhe darka duhet ishte 120 gram gjoks pule ose gjel deti i pjekur me 200 gram finok në furrë. Dhe kjo është shoqëruar me një fetë bukë të thekur. Mund të kalosh te dita e ëmbëlsirës së kukullit. Dita e ëmbëlsirës, ëmbëlsirë me finok. Interesant shumë, domethënë se si mund ta përfshijm finokun në dietën tonë. Unë bëra një paralizë më pak më parë, duke qenë se është një produkt që nuk përmban shumë kalori, pra mund ta kemi si bazë, duke i shtuar pastaj le të themi ushqime suplementare dhe kështu do të siguroheshim që nuk do merrnim. Por duhet të kemi parasysh diçka. Në dietën me finok, natyrisht finoku duhet të ishte pjesa e garniturës, do thoje, sepse ne është shumë e rëndësishme që në dietat që ne përdorim duhet të kemi sasi në duhur të karbohidrateve, yndyrnave dhe proteinave. Një kombinim të gjitha. Dhe duke pasur që në fakt ai ka rreth 3 gram proteine, 100 gram, kështu që nuk është ndonjë gjë e madhe, krahasuar me nevojat energjike ditore që trupi ynë ka nevojë. Kështu që kjo do të ishte një garnitur perfekte për të marrë sasinë e proteinave dhe të fibrave, por karbohidratet, yndyrna duhet të plotësojmë me produkte të tjera. Kështu që me një salmon ndoshta, me një peshk, do ishte një përzi ideale. Ndo një kunder efekt ka finoku, si finok që është? Kunder indikacione duhet jenë të personat alergjik, kuptohet, ata të cilët e kam përjetësisht të ndaluar konsumimin e rastit të finoku. Kej e alergjik? Jo, o nuk vuaj nga asgjë, përveç bajameve. Kam të të dhe duhet kemi parasysh që alergjia ushqimore faktikisht është një sëmundje e cila shfaqet më një herë dhe është shumë e dukshme. Personi që e konsumon finokun duhet ta kuptojë më një herë sepse në konsumimin e tij ka pasur ka prurite, ka të skuqura, ka kruajtje, ka ndoshta puçra të vogla. Pra, të jep një shkak. Më e vështirë është intoleranca ushqimore, ku ne nuk arrim ndoshta ta kuptojmë për momentin, por intoleranca ushqimore kryesisht shkaktohet zakonisht në momentet kur ne konsumojmë pafundësisht finok gjithë vitin. Vetëm nëse do hanim finok gjithë vitin do fillojmë kuptojmë. Do krijonim një intolerancë ushqimore duke e marrë me tepër ndoshta këtë produkt. Ndërsa gjatë nëse ne e konsumojmë të alternuar, kuptohet që nuk të kishim probleme. Një këshill të fundit për ta përmbyllur bisedën për sa i përket finokut. Një këshill të fundit do të thoja që çdo mosh, çdo kategori personash nuk do të ishte e përjashtuar të konsumonte finokun. Është një produkt i cili ndoshta në duke nuk është shumë i bukur, por ka vlera magjike në përbërjen e saj. Vlen shumë fjala juaj Anila në këto momente sepse ne do t'ju tregojmë se ku mund ta gjejmë finokun. Ta themun? Në treg. Ndjekim klipin. Faleminderit Anil. Faleminderit ju. Sot do të dalim në pika të ndryshme të tregjes në kryeqytet për të parë nga afër cilësinë dhe çmimin e finokut, produktit të cilit po flasim ditën e sotme. Momentalisht jemi te tregu elektrik dhe shohim që këtu finoku shitet vetëm bulba dhe pak fare nga kërcieli dhe kushton 150 lekë për kilogram. Ndërsa momentalisht ndodhemi tek tregu në afërsi të liceut dhe shohim që finoku edhe këtu shitet pjesa e bulbës dhe pak nga kërcieli dhe kushton 150 lekë për kilogram.
Ndërsa momentalisht ndodhemi tek tregu Mbasi Shanto dhe shohim që Finoku është shumë i freskët, shitet po bulba dhe pak nga kësaj veti, dhe kushton 100 lekë për kilogram. Kemi parë këto çmimet e Finokut në treg dhe jemi rikthyer në studio për të vazhduar me një tjetër recetë. Anjeza tashmë e ka skaletën, e ka të gjithë programin në duar, kështu që mos u shqetësoni. Marrëdhënia jonë vazhdon të mbetet paqe e mirë sa më parë. Arben, do të realizojmë së bashku një tjetër recetë ku në përmbajtje sigurisht është Finoku, produkti i ditës së sotme. Besoj se deri tani jeni njohur mjaftueshëm me këtë produkt, por do të vijojmë të njihemi edhe më gjerësisht. Ndërkohë keni shtruar në tryezë qepës, pak pana kuzhine, kërpudha, kungu dhe fileto pule. Në këtë rast e përdor Finokun me pul. Po. Tu mendojm që i pari është Finoku. I pari është Finoku. E pastaj na vin të tjerët. E para më është nëna e ditë më jeti. Po kështu do përqendrojmë, do kemi me fjalë Finokun që është i pari, është baza, se për atë po flasim. Edhe kemi fileton e pulës, edhe do bëjmë një recetë shumë e thjeshtë dhe shumë e mirë. Në këtë rast do ta kalojmë edhe Finokun në tigan, me siguri. Po, ndryshim nga sallata që bëmë recetën e parë. Bukur. Në fakt Finoku bëhet të shumë mirë edhe nëse kalon pak. Po japim ide që edhe i gjallë, po edhe i tiganisur ose edhe në furrë. Edhe zihet, edhe mund bëhet supën, edhe supë mund bëhet. Supë s'kam provuar ndonjëherë, supë Finoku, jam shumë kurioz të di, megjithëse në supë ai rrezik lëshon ato vlerat më të mira, ti nuk e di domethënë se çfarë ndodh në pjesën kur e kalojmë tigan, po supë duhet i lëshoj të gjitha vlerat e tij ushqyese, megjithatë edhe i jep një shije të mirë pjatës, kam përshtypjen. Si në formën e çajit, ku ne e përftojmë 100% vlerat ushqyese, le të themi, të Finokut. Mirë, nisim nga puna, Arben, jemi gati për të ndihmuar dhe mund edhe flori. Mund manezësh, pak flori. Të dy tiganët. Do të punojmë në të njëjtën kohë. Dy tigan. Mirë, unë të ndihmoj me qepën. Po, anjezën qëro qepën, një kokër. Një kokër qep. Mjafton. Dita qërosh anjezën. Ndërsa Flori bën gati hudrat. Dhe do laj peshkun për pastaj. Flori. Flori e bëri punën e vet anjezën për sot. Thjesht një klik mbi sobë. Kam pastruar mishin e pulës nga krahërori dhe kam nxjerr filetën. Në qoftë se nuk të mjafton kjo, në qoftë se do vazhdojmë të mbetemi shoqëri të feministe ku do të mbysim burrat, dakor, le të jetë. Ka problem anjë, më keq trajto. Vet flet, vet bulos. Vet dëgjon. Vet dëgjon, vet vuan. Atëre, marinojmë. Marinojmë. Filetën. Marinimi është baza. Shkri piper. Që ka sa e shpet është bërë më pasta. Doko që marinum filetën, marim qepën. Ke marrë qep të kuqe, shumë e mirë, e? Do marim Finokun për para, sepse për te për bëhet gjithë. Nuk ka problem. Një tjetër. Një tjetër. Një Finok baby. Heqim kuçane, si shtam. Në të gjitha rastet ajo pastrohet, nuk është mund të konsumohet. Vazhdojmë me Grim Hall si në rastin e parë? Po. Edhe pak më trash ta Grim, sepse do të vardisë në tigan edhe nuk ka nëjë problem, si ke salata. Tani u mësove me kuzhinën tonë, kam përshtypjen, ë? Po punon më rehat. Do vi prapë. Do vish patjetër. Ne për vit të ri do të bëjmë një mbledhje të shefave më të mirë, kështu që besoj do të jesh i pranishëm patjetër, duke qenë se me këtë sallatën e parë që na ke bërë në studio na ke magnifik. Po. Edhem grim, e pasi e prem Finokun, presim qepën. Qepën do ta presim në kubik të vogla. Sa më pëlqen kjo qepa e kuqe. Po veçanërisht ta ha të freskët në sallat, por edhe në gatim. Dhe pastaj të shtrihesh të flesh me burrin. Është perfekt. Unë prandaj e ha që unë kuqe se s'kam burr. Bravo. Jam e lirë, e qetë. Pasi prem qepën, e hedhim qepën. Ma gjenoll do të të mamim të një njëzë të që faktua në ekran. Shta bërë, njëzë, të dore bëjë. Edhim qërë, majmë dhe kërpudhëm.
edhe kërpudha. Kjo fjalë mund të jetë edhe vetëm me kërpudhat, finokun, qepën e njom, kungullin, edhe mund të jetë një kombinim shumë i mirë, sepse i kemi edhe proteinat e mishit në këtë rast. Edhe me filetën. Arben, gatuan në shtëpi përveç se në kuzhinë? Po, gatuan. Normal që gatuan. Sa fëmijë ke? Je i martuar? Po, je i martuar. Kam dy fëmijë, kam një vajzë dhe një djalë. Sa vjeç? Vajzën e kam 13 vjeçë, djalin e kam 9. Ti kesh me jetë dhe jam i bindur që duhet të kenë babin më shumë bullor prej të gjithëve, duke qenë se e kanë dhe shef gatimi dhe nuk do të mungoj asgjë në tavolinën e tyre. Dhe janë shumë të lumtur e sigur që hanë gjëra të mira, të mira. Nuk është se ti bëni kur shkon në shtëpi bën kështu si e kam i çik në zelik apo më? Ashtu duan gjëra të veçanta. Është pavor, ka qesh baba kuzhinier. Është shumë mirë, edhe unë ashtu do llastohesha nëse do e kisha babin shef. Arben, ju jeni Tiranës 24 karat? Po, unë jam nga në origjinë nga Librazi. Ah. Po, në Tiranë. Në Vlorë, sa më saktë. Jo, se ka dhe njerëz që bëhen Tironca me 3 vjet në Tiranë. Po këtu kam lindur. Shiko, ka lindur këtu dhe thot akoma që nuk jam Tironc. Sepse Tironc, si që thonë fjallës, le dhe nuk bëhesh. Ndërkohë, ne që jemi të ardhur? Ne të ardhur i të shkë. Ti janë njëzë nga ishe ti? Nga dushe? Nga nuk jam. Nuk jam më. Unë jam një kombinim shumë i mirë, mes kryes dhe dibrës. Me skrujës dhe dibrës? Po, shtabin kërtan, mamin dibran. A, kujtova të kishtë në një vënd me skrujës dhe dibrës, jo nuk jetin i memri. Tani. I kemi kaluar në kote gjitha dhe po presim... Po presim për fundimin e recetës. Në një tigan kemi vendosur pullon... Opa, një dhe push ma përë more, more pinokja. E pisa më ka vra. Ku të mërkutëra në gisht? Mëra të këmba. Jo, nuk po të përkoj për mërë binokë, mësë të të. Ja, dhe duke në meshkujt, direkt si që nga toka dojve. Ha, se nuk nga pa njëri. Në një tigan kemi vendosur pullën të marinuar me pak krip, me pak piper dhe me vaj ulliri të skuqet. Në tiganin tjetër po bëjmë një mix me perime, që janë pinokë. Kërpudha, qepa e kuqe, do t'i hedhim tani dhe pak kungull. Do t'i hedhim dhe kungull, kungullin lam pak më mrava, sepse është pak i but kungullin në natyrë. Edhe pëhet pak më shpejt. Pak i but si natyrë. Në fakt, kjo mund të servire të kështuar ben, por kam përshqyve që edhe nëse vendoset në një tavë në furë, me qënë se ju jeni përzjedhur të përdorni edhe panën e kushinës, mund të jetë ishje tjetër që vjen e kombinuar me aftë mirë. Shumë mirë, shumë mirë shka. Unë mendoja një dhe që me finokun mund të abuzdojmë lirëshëm, pra me pjatat që do t'kene përbërë i finokun. Duke qenë se përmban shumë pa kalori, pra 9 kalori për 100 gram, mund të bëjmë një recet ku cilën bazat e tjetë finokun dhe pasaj mos të shqetsohemi shumë për përbërë si do të jedhim për shka kalori, duke qenë se e kemi sigur volumi që do t'hajmë, nuk do të në kushtoj shumë shtrem, të pakëm për kilet e te përta. Pa tjetër, ndërkohë që finoku, Lori e teksoj që në fillim të emisionin që ka një sasi të lartë të vitaminës C, e cila duhet më të shumëti në këtë periudhë që flasim, duke rritur ku imunitetin e trupit tonë, dhe mbi të gjitha, finokun ndihmon shumë edhe për elasticitetin e lëkurës, të bën shumë mirë për një lëkurë të shëndritshme, të ushqyer, plot vitamina, plot minerale që i përmban i vetmi produkt që ne kemi përzgjedhur sot, finoku. Flori po ndihmon në kuzhinë si gjithmonë, perfekt. Unë jam një asistent i përkryer e njëza. Të tjerë thonë që jam një shef i mirë, po unë e quaj veten asistent. Tu do të kemi parasysh që... Ti jesë në regu. Njëzë do të kemi parasysh që nuk do të askuqim shumë. Sepse janë përbërës që hajnë dhe të freskë të gjithë. Freskë këtu edhe na umbet qia, në qafë se ne do të askuqim shumë na umbet qia finovë dhe gjithë perinë. A do të ashuash pak me verë në vëntuit? Me verë të kuqe, okej. Dhe edhe pak verë. E mirë ishtë t'ishe e bardhë, po. E, po, e djetë shprejën t'i këtë si këtime, që se ke pare misionin. Kur s'ke pullën, do atë sorën, edhe... Gjithës si aroma e alkoholit... Dërkoj që e ollën verën,
Dhe edhe pak ujë. Që t'ja e që ma të... Dhe vera normal të ure është pak e afët. Mos në jabi shie shumë thërë. Mos në jabi rrasë shumë. Dhe një tjetër vak, një kombinimi mirë i perimeve dhe mishit tonë. Dhe me skuqen perimet, që që kemi finovë në bazën, po piqe dhe filedo, tuk e filedo do përqëdojmë pak, se do edhim pak ujë dhe pak pana. Edhe pana. Bukur. Për ta përshuar që se temi një loj sakta, ajte, ty majte. Aromat në kuzhinën tonë sot janë speciale. Tymi, ku ka tymë të shpagjë? Kështë është e shpërë një dhe? Po. Apo fshati që duket ka tymë? Ndërkoj edhe në panën. I doli tymi. Jo, ama ku ka tymë ka zjarë? Të shpagjë. Bravo, Kërë, Luzhinja. Rri i qesi. Sidomos ide në hedhje së verës të kuqe në këtë pjatë, me këtë ide, do me thënë ka tërguar për te që është një shef kuqinë. Për që u farë, se që ka të gatuash me verë të kuqe? Shumë e mirë është. Ka vera për gatim të kuqe që janë shumë të mirë. Jo, në shumë të mirë a janë, po me mishin e bardë. Tu dojnë pak pana. Shkon vera e bardë dhe ti e di shumë mirë këtë. Tu bërë me pak pana. Unë e di që shkon e njëza, por tani, aq pak sa i hodhëm në është pak konsiderushme, do të marrë vetëm shijen e verës dhe nuk besoj se do të ketë një problem përverse në rastin tënë. Që e shef shumë problem. Ska gjë. Ska gjë, do të them dhe unë i një kur bështë një gjë. Ska gjë se do gale prap nesër të marrë skenarin, të thua. Ska gjë. E gjithë. Do edhe me pak kopër. Puna e gazetare son nga një levizje e Florit bie poshtë. Sa shumë. Informacion ka përzjedhur Bora gjatë ditës së sotme për të servirur. Dhe të mendosh që lisë kemi thënë asë gjysë më të atyre të të mund të fikin, Flori? Po, pa tjetë. Ose fik të ti? Pa. Në kaloj këtu unë të. Ndërkoj që... Të ta ullë pak temperaturë, mos është e lartë? Ullë. Asa bukur. Ndërkohë që pula me panë finoku, krapulla, kungulli, qepa kuqe që është ëmbël, është gati, kjo është granitura filetës. E di çfarë bëno, jam shumë merak me këtë gabim që bëra me punën. Jo, pse në rregull jesë shija është shumë e mirë, të bëj shaka. Nuk besoj. Ndërkohë që filetët po i vjen fundi, po përfundojnë. Hedhim ato erë, do hedhim kërrin. Kërri, tani njërët në këtë recet mund të themi pa frikë që kemi dy receta. Kemi pulën e gatuar në një mënyrë shumë të veçantë që mund tjetë me pana, me kërri dhe me shumë erza. Dhe është shumë e mirë për një vakë të zhuruar me bukë të thekur, me kërri, një salatë dhe me një gotëverë të bardhë. Kërri është një. Të gjitha këto që ti thua njëza janë mendimet e tua, se unë do të pjeme të kuqe për shumë, nuk ka problem. Mirë, edhe me birë shkon. Me birë. Me shampanjë. Me uzo. Me uzo, edhe më shumë. Ndërkohë që pjata tjetër është perime që kanë kaluar në tiganë, të shuara me verë, me finoku në brunësi, me kungullën, pra finoku mund të përdorim ashtu si kurse përdorim perimet e tjera në formën e vetë të freskët, por edhe të gatuar në tiganë, edhe në furë gjithashtu. Ngre pak. Se ka ardhur momenti për ta serviruar. T'javim pak lidhje salcës. Na lidhet pak salca. Te kemi ngjyra. Të duhet kjo luga që të ndihmoj për servirje. Si shtam do hedhim granitura? Hedhim shtratin e pulës që ju keni përzjedhur të bëni me finoku në bazë, me qep, me kungull, edhe me kërpudha. Po. Beno, tani, kjo është një recet që ti e bën shpesh në restorant, apo të është dashur të kryosh për ne? Kjo është për Florin. Jo, se rëzisht e ke? Masa emisionit. Se rëzisht e ke? Nuk e ka problema e, edhe gjatë emisionit dhe shion.
Nuk kam problem të ndroj të verdhën me receta, të bardhën me të kuqen. Receta vjen nga përvoja e kuzhinierit. Sa më shumë përvojë të ketë kuzhinieri, aq më shumë bon mund të kombinimi ka ai me fantazinë e tij. Normale. Perfekt. Sepse një shef i mirë kuzhinier ka shefa shumë në Shqipëri që janë mjeshtra. Që mund të sajë në qast recetet. Shef gjëra tak tak tak. Dhe kam mbaruar. Jo si puna jonë që duhet të mendojmë një ditë përpara se ç'do bëjmë nesër për drekë. Edhe kjo mbaroi. Po. E vendosim tek pjata me shtratin e perimeve dhe pulën me pana, me pak curry dhe me erza. Erza ne kemi përgjithur që të përdorim farat e koprës, farat e finokut. Bukur shumë. Shumë shënduar. I javim pak ngjyrë këtu. Po. Ka dalë interesantë këtë kombinimi ngjyrave, edhe pse aksidentalisht, ajo kuqja me të verdhën. Është shumë e bukur. Jo, jo. Atë që nuk e kthen më mbrapa çdo gjë festë. Por nuk harroj kolla, po më gjen. Po Florin po se na mungove ngjyra kuqe Flori. Flori u mundua në fakt të gjente një zgjidhje për ngjyrën e kuqe. E gjetë unë. Bukur. Të lumshin duar Darben, faleminderit shumë që sot jemi ne, ndërkohë që ne do të jemi sërish së bashku pas pak për një tjetër recetë, do të ndjekim reklama tani. Përshëndetje, unë jam Anjeza Maja nga emisioni Në Shtëpinë Tonë. Ndërsa unë jam Floriana Galliu. Për të regjistruar në kanalin e Top Channel në YouTube, klikoni këtu. Ndërsa për të ndjekur videot më të reja të emisionit tonë, klikoni këtu.